Gëzën dhe sot e kemi gjetur. Që ta shpon kanë arritur të kryoj një beskem të pasme dhe shkolla mi... ...traditur. Edhe nuk kanë marrë djersën e tyre. U mendoj që ka ardhur koha të kthejmë vëmendjen në qarkun e Lezhës. Ka ardhur koha që të kthejmë vëmendjen në rrethin e Mirditës, të kthejmë vëmendjen në qytetin e Lezhës, në Kurbinin. Ne duhet mendojmë në radhë të parë se si duhet të shërbejmë njerëzve dhe se si politika duhet kthehet në funksion të qytetarëve, në funksion të votuesve, në funksion të elektoratit të saj. U mendoj që politika duhet shkëputet një herë për gjithmonë nga mendimet që populli është shërbëtor i politikës. Jo, politika është në shërbim të qytetarëve të saj. Vetëm kështu ne mund të arrijmë të ecim më shpejt drejt Bashkimit Evropian. Duke menduar me zemër, se kjo është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme që ne të mos shkëputemi nga qytetarët, sepse duke u shkëputur nga qytetarët, shkëputemi nga problemet. Dua të shërbej këtij komuniteti, sepse ka ardhur koha që të mos konsiderohemi më si një shtojz e Tiranës apo e Durrësit apo Elbasanit, sepse ju meritoni më shumë. Sepse ky komunitet meriton më shumë. Meriton më shumë sepse keni bërë historinë e Shqipërisë dhe ju takon të riktheheni në vendin që ju takon.